Në një analizë të prestigjozes Financial Times kushtuar cilësisë demokracisë në Serbi, politikës i jashtme proruse dhe ngërçit në dialogun Kosovë-Serbi për normalizimin e marrëdhënieve, kritikohet qasja e butë e eurokratëve të Bashkimit Evropian ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić, teksa dhe jepen disa arsye se pse europianët ndjekin këtë politikë. Në radhë të parë, një ndër arsyet pse Bashkimi Evropian minimizon deficitet serioze të regjimit të Vučićit, sipas gazetës britanike, qëndron tek fakti se qeveritë europiane i friksojnë rikthimit të krizës së refugjatëve dhe emigrantëve që përfshiu Europën juglindore dhe tronditi vet Bashkimin Evropian përgjatë viteve 2015 dhe 2016, ndërsa bashkëpunimi i Serbisë në këtë drejtim shihet si preventiv. Në mars, Julia Johansson, Misionerja për çështjet e brendshme të Bashkimit Evropian vizitoi Beogradin dhe lavdëroi atje autoritetet serbe për frenimin e emigrantëve. Bashkëpunimi për emigracionin ishte temë kryesore edhe në vizitën e kryeministres italiane Giorgia Meloni në Beograd në muajin dhjetor, thuhet në artikullin e gazetës së njohur britanike. Litiumi është arsyeja e dytë se pse Bashkimi Evropian po tregohet i butë ndaj presidentit serb. Në analizën e Financial Times, thuhet se ndonse ekonomia e Serbisë është relativisht e vogël, shteti serb posedon një nga depozitat më të mëdha të litiumit në kontinentin evropian, mineral kyçky për prodhimin e baterive të automjeteve elektrike, të cilat mundësojnë që makinat të mos përdorin naftë. Në shtator, komisioneri i Bashkimit Evropian Maros Šefčović nënshkroi një marrëveshje mbi partneritetin mes Bashkimit Evropian dhe Serbisë për lëndët e para kritike, duke përfshirë litiumin, teksa dhe shihet mundësia e hapjes së minierave të këtij minerali, të cilat u mbyllën në vitin 2022, shkruan media britanike. Arsyeja e tretë në listën e prestigjozes britanike mbi qasjen e butë ndaj Serbisë është edhe procesi dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi nën kujdesin e BE-s, posaçërisht pas ngjarjeve të fundit në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe, ngjarje që kanë dëshmuar se paqja në Ballkanin Perëndimor është akoma e brisht. Për europianët dhe amerikanët, një konflikt në Europën juglindore do të ishte jashtëzakonisht i padëshiruar, në një kohë kur shtetja e aleatëve për Ukrainën po vjet nën presion dhe pranisë rreziqeve nga veprimet kineze kundër Tajvanit. Vučić tregoi pak shenja për ta paguar besimin që liderët perëndimori kanë dhënë për të arritur një zgjidhje për Kosovën. Thuhet në artikull, dhe teksa lind pyetja apo sjell ndonjë përfitim real për pjekja e perëndimit për të punuar në mënyrë konstruktive me Vučićin për sa i përket cilësisë së demokracisë serbe, politikës së jashtme pro-perëndimore dhe kërkimit të një marrëveshje për Kosovën, përgjigja duket se është një jo e prerë. Shpresa se ardhmja drejt Bashkimit Evropian mund ta bindë Serbinë, të përmbahet normave demokratike dhe të përmbahet nga minimi i shteteve fqinje, kombinuar nga trajtimi shumë i butë i presidentit serb, krahasuar me fqinjet rajonale, sipas shumë mediave të huaja perëndimore, ka rezultuar e gabuar. Perspektiva e demokracisë në Serbi është ende e pasigurt. Gjithashtu mbetet e paqartë nëse Serbia do të ndjek politika të favorshme ndaj stabilitetit rajonal. Serbia gjatë gjithë historisë ka marshuar si pas një daulleje krejt të ndryshme nga perëndimi, duke e rreshtuar veten për krah Rusisë dhe Kinës.